Asnjëherë nuk e kam marrë me frikë, qoftë edhe pjesën e fillimit. Ndaj e stewardess. Jo, realisht, e kam menu edhe unë, ka pas momente të cilat e kam menu që si ka mundësi që nuk kam frikë. E ke parasysh kur ulesh në ato shkallat e shtëpisë edhe shef qiellin edhe thu, fillon e shef ato yjet e bukura ka darka, gjithmonë njeksh ato dritat e avionave, dhe gjithmonë e kam pas me dëshirë. Ka kuriozu pjesa që do t'jenë të i ba. Ku do t'jetë të shku ky avioni. Edhe nuk e kam menu ndonjëherë që mundësia është për të bërë stewardess edhe në Shqipëri, pavarësisht se ka shumë vite, por gjithmonë është duk si diçka e pamujtun. Fatmirësisht unë e kam pas mundësinë për mi hy kësaj rruge edhe mu bë stewardess, pavarësisht se jam shkput në një periudhë kohore mas Covidit edhe nuk isha edhe e sigurt kur dosha mu rikthy, se po basha edhe një punë të cilën e kam pas pasion edhe isha midis dy zjarmeve të cilën me zgjell, por pasioni për aviacionin të bën tërhek më shumë.